PD-i zotron përgjimet prej vitit 2016, familjar të Bashës i quan tek Bild. Taulant Balla akuzoi drejt për drejt Partinë Demokratike se i ka pasur në dorë këto përgjime që prej përfundimit të zgjedhjeve lokale në Dibër në shtator të 2016-s. Deklaratat Balla i bëri në një studio televizive, ku pohoi se Selia Bluka ka 2 vite 7 muaj që i disponon këto materiale, dhe nëse do të kishte fakte konkrete për shitje blerje votash, PD do të kishte përdorur. Por si pas Ballës, PD nuk pati asnjë ankesë për procedim elektoral në Dibër. Këto përgjime kanë qenë në dorë të Partisë Demokratike që një ditë pas zgjedhjeve lokale në shtator të 2016-s në Dibër. Ka gati 2 vite 7 muaj përpara. Këto materiale nuk përbëjnë provë për shit blerje votash. Nëse Partia Demokratike Demokratike që i pati në dorë këto përgjime që një ditë pas zgjedhjesh nuk bëri asnjë kontestim, atëherë çfarë mund të themi? Nëse do të kishte prova për manipulim të zgjedhjeve nga këto përgjime, sigurisht që procesi zgjedhor do të ishte anulluar. Ama dhe vetë Partia Demokratike i ka pasur në dorë këto CD. Janë marrë në copsa për të krijuar një telenovel gjermane pak a shumë të njëjtë me Babalen. Më tej, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla akuzoi drejt për drejt Partinë Demokratike se i ka vënë në dispozicion gazetës Bild këto CD. Ndërsa Basha shkoi më tej duke thënë se në dërgimin e këtyre materialeve tek Bild janë përfshirë dhe familjar të Lulzim Bashës. Deklaroi me përgjegjësi të plotë se këto materiale janë vënë në dispozicion gazetës Bild nga Partia Demokratike. Në dërgimin e materialeve tek gazeta Bild janë përfshirë familjar të Lulzim Bashës. Është prehur Balla.